Të të shtunë, shënuar rekordi rasteve pozitive me COVID-19 në vendin tonë. Gjatë 24 orëve të fundit, kanë rezultuar pozitiv me COVID-19 34 persona. Vatra më e nxehtë vijon të jetë Kruja. Në vatrën e Krujës janë zbuluar 18 raste, të gjitha kontaktet të rasteve të zbuluara më parë në Fasonerit. Fasonerit e Krujës ndërkohë kanë infektuar edhe Matin, që deri më tani ka qenë i pastër. Në Mat është shënuar një rast që Ministria e Shëndetësisë thotë se është kontakt i një prej rasteve pozitive të Krujës. Lidhur me rastet e tjera të identifikuara në 24 orët e fundit, 6 janë shënuar në Kukës. Kontaktet të rastit të zbuluar të premten. Në Tiranë janë 4 raste që lidhen me vatrën në burgun 313. Burimet të IBC News kanë bërë të ditur se nga këto 4 raste, 3 janë të burgosur dhe një qytetar. 2 raste të tjera janë në Kurbin, një në Lushnjë, një në Berat dhe një rast importuar nga Greqia. Ky pacient, sipas Ministrisë së Shëndetësisë, është identifikuar gjatë qëndrimit në karantinë nëpërmjet dhe aktualisht po trajtohet në Spitalin Infektiv në Tiranë. Megjithse shifra e të prekurve është e lartë, Ministria e Shëndetësisë raporton se pjesa më e madhe janë asimptomatik, pra pa shenjë të smundjes. Këto shifra të 24 orëve të fundit e çojnë numrin total të të prekurve me COVID-19 në vendin tonë në 712, ndërkohë numri i përgjithshëm i testimeve të kryera deri më tani është 7015. Në shërbimin infektiv aktualisht janë 32 të shtruar. 2 pacient më shumë nga dita e premte. Pacientët që janë në terapi intensive vijon të jenë 4, nga të cilët një është intubuar, dërsa në spitalin COVID-2 Shefqet Ndroqi janë 8 pacientë të shtruar. 4 pacientë janë në terapi intensive, nga të cilët 2 janë të intubuar. Në 2 spitalit COVID, aktualisht po marrin shërbim 40 pacientë, pra ka një numër të qëndrueshëm të shtruarve në spitale dhe në terapi intensive. Lajmi i mirë vijon të jetë shifra e qëndrueshme të shëruarve në raport me personat aktiv me COVID-19. Gjatë 24 orëve të fundit, 9 pacientë të tjerë janë shtuar listës të shëruarve, duke çuar totalin e të shëruarve nga COVID-19 në 403, ndërsa personat aktiv me COVID janë 282.